Shkrimtar i njohur i letrave shqipe dhe antar i Akademisë së Shkencave Fatos Kongoli, festoi 80 vjetorin e lindjes, mes miqve të afërmve dhe lexuesve të së ardhmes, ku shumë prej tyre i bën edhe surpriza. Gjithçka sot ishte shumë e bukur. Më nërë të veçantë ishte prania shumë të rive që më befasoi. Unë nuk prisja një interesin kaq madh. Ka shumë njerëz. Matematicienti i cili i dedikoi gjithë jetën shkrimit, letërsinë e krahason me një grua të bukur. Për një njeri që shkruan, të shkruajë është sëmundje. Edhe po thotë, po të mos tregoj si që kam zakon, gënjen. Do të thonë, diçka, po, as vetë nuk e di se çfarë po shkruaj. Ju keni cilësuar letërsinë si një grua të bukur, të cilën nuk e ke zotruar sa duhet. Jemi në që fazë, tani? E ke zotruar ashtu si që duhet të bukurin e grua së letërsi? Dhe jo. Nuk jam pishman për ato që kam thënë, që e kam krasuar me një grua të bukur, por që fatkesisht nuk e kam zotruar dot kur, se nuk ka zot nëna ta zotruar një grua të bukur. Humori është pjesë e pandashme e tij. Romanin e gjithë mëkateve të jetës, thotë se ja dedikoi bashortes Lilit, të cilës i është mirë njohse për çdo gjë. Bashorta ju arrin gjithmonë nga pas. I dedikove dhe librin e mëkateve të jetës. Kjo nuk është fort e bukur. Nuk e di, po ajo e pëlqeu. Edhe është nga romanet më të suksesshëm sidoqoftë. I cilësuar nga kritika si shkrimtar i tranzicionit, pasi gjithë veprën ja dedikoi Shqipërisë në mbi 3 dekada demokraci, ai jep edhe përgjigjen se kur merr fund tranzicioni. Me futjen e Shqipërisë në NATO, që u bë antare NATO-s, u mendoj që ka që edhe tranzicioni Shqipërisë. Unë nuk e di, këtë e kanë e përsekton studiosit e specialistit. Unë thjesht jam një lloj kronikani, si më thotë. Në një farë mënyrë, se transicioni i shoqërisë nuk merr fund kur. Po, do të ishte një hap shumë i madh. Futja në Bashkimin Evropian. Po, duke është aq e thjeshtë. Politika dhe opozita e kanë zhgënjur jo pak, por dëshira ti edhe në këtë jubile, mbetet hapja dosjeve. Hapen, edhe pik. Fatos Kongoli është një prej emrave më të rëndësishëm të letërsisë shqipe, fituesi disa çmimeve ndërkombëtare, gjithashtu dhe i përkthyer në mbi 15 gjuhë të botës. Në vitin 2022, Kryesia e Akademisë së Shkencave i shkroi Akademisë Suedeze letrën ku i propozoi për ta nominuar akademikun dhe shkrimtarin Fatos Kongoli me njohje kombëtare ndërkombëtare si kandidat për çmimin Nobel, bashkë me kandidatin tradicional prej më shumë se 30 vjetësh Ismail Kaderen. Më herët për këtë çmim ka qenë nominuar edhe indieri Luan Starova. Sa të rëndësishëm janë çmimet për shkrimtarët, kandidati vitit 2022 edhe për çmimin Nobel. Dhe gjë. Ndërko që akoma s'ka dalë lista për vitin 2023. Dhe gjë. Sa e njëra që njëri unë për këllëri në Sedër. Po unë e thash që kam studiu për matematikë dhe në mos gjë tjetër, matematika tjepa të gjithë logikë matematika të bandë mos plëtërosh.